Bashkit ku do të zhvillohen zgjedhjet në datën 6 mars kanë betur pak kryetar për shkaqe penale, politike, elektorale dhe naturore. Në bashkin e shkodrës, pas viti të vitit 2019, për shkak të kriterjeve të ligjit të dekriminalizimit, kandidati i socialistve Valdrim Pietri që kishtë rastin e artë ta fiton të afiton të pagar dhe tyren, u dojsh për shkak të një dënimit të vjetër. Valdrim Pietri u përjashtua nga partia socialiste dhe bashkia e shkodrës, ende drejtohet nga Voltana Ademi. Po kështu edhe bashkia e vorës mbeti pa kryetar për shkak se kandidati fitue si socialist dhe Agim Kajmaku u prek nga ligji i dekriminalizimit, pasi u akuzua për vej për të falsifikimit të formularve për shkak se kishtë fsheur të shkuar në ti. Tërmeti vitit të 2019 dhe dopsia për të menagjuar katastrofin që erdi pas, së lidorheqen e ish kryetarës dursit Valbona Sako, për shkak të disa dekeratavi që përri në media, ajo e la dhe tyre në një nga momentet më të vështira për qytetin, që ka të regoj se socialistët për shkak se kishin hyrë vetëm dhe pa opozitë në zgjedit lokalit të vitit të 2019, nuk i kishin peshuar mirë kandidatët. Për shkak që shëndetsore, bashkia Rogozhin mbeti pa kryetar po ashtu, ish kërë bashkia ku haqji me molla unda nga jeta si pasoj një problemi shëndetsor. Në qarë ku ndibër, bashkia e peshkopis mbeti pa kryetar pas një nga drejtuesit socialista asaj zone Dionis Jumeri, e dorzoj bashkin që kishtë fituar në vitin 2019 për të zgjedhur deputet mandat që me gjitha nuk e fitoj. Bashkia e fundit ku do të mbahen një zgjedit një 6 mars është ajo e lushnjës. Ishkure bashkia ku fatos tushe është prej më shumë se 8 muajsh në burg, për akuzën e korupcionit të pabarazis në tendra. Ishkure bashkia ku tushe u shkarkua si pas ligjit nga kryeministri, me njëherë pas arestimit të ti.